Yatem iddia yem befasu diyece ya da siz lind kadev dege. Patam sen yem dukte sen kuzdav diste. Yem alaşe par diye işim şpi bar tu boga tu bo humor. Bile sadı şalim aşkı unu anjim dhe jetë. Në tere gjus me e bia. A ishe s'mun, të jemi sinqert. Po nuk e dite që gjithë ishe s'mun e keqe. Po pap, i for, me humor në vetë. Qëtë temë? Si e kujton? Për mu është prindi dytë. Fadilasëm nga qipë herë parë në skenë, në palatë i nja. Pasem mori Gjigi, si rizor. Pra me Fadilin kam përthuj se 20 vjetë, 20 vjetë. Prindi dytë për temë. Edhe të mamë baba imi ka thamë, ma merë remen, mama si djarin datë. Një shumë për mu jashtë zëgjën që mirë, aktor hynke korifejt e humori qiptar, i kanëshëm, organik. Si që ka po të njërën me qeshë, them edhe shumë telefonë e kanartë, them si një ishë me në lotë në sy të u folë, të u jarë keqë për Fadilasë. E shumë një monument kulturë, po të bëjmë një krasim, sepse i tjilë ishe si aktor, si ishte vetëm i qytetit vetë, Durrësit, por ishte i gjithë Shqipërisë, një aktor i jashtëzakonshëm, me një nur të papam në skenë, improvizimet e ti, me figurët e ti artistike, me të gjitha, po mbi të gjitha, të ke përgjithshmi është kjo që, ikën një njeri, me vërte, arti ti do kujtohet, sepse fatmirësisht ju, mediat, televizive dhe unë, i keni bërë punën të tuaj, ka materiale me të cilët, nesër pas nesër, kur të shohim, do themi që, ja, kolegu jonë, sepse kemi shumë materiale me njëjtë tjetrin. Për ne është një humbje e zakonisht e madhe për kolegët, edhe për artin shqiptar është një humbje e madhe, aq më tepër për familjen dhe kryesorja që hiku vetë Fadili. Dhe një më është ku me vërtet kishim nevojë, familja, shoqëria, arti, kishim nevojë për mendet e tij, për një konsult, se ishte shumë njeriu mirë. Dhe thonin që në këto raste flasin gjithmonë fjalë të mira, po fjalë të mira do të themi edhe për Fadilin, se u bën një jetë tan që kemi punuar në skenë.